Përshëndetje miq të nderuar televizionit Shenja, mirë se vini në emisionin Sport Mania në një tjetër edicion, gjithnjë duke folur për të rejat në sportin vendor dhe atë ndërkombëtar. Liga e parë futbollit Maqedonisë, gjitha emocionet, gjitha gjërat kanë përfunduar me kohë, por gjithsesi që ne kemi për çka të flasim, sepse kemi ekipe të suksesshme dhe lojtarë të suksesshëm që na përfaqësojnë në vend dhe jo vetëm, sepse në Shqipëri kemi kampion ekipin e skuadrës sigurisht të Partizanit dhe nëse javën e kaluar folëm për Feronikelin me një trajner pikrisht nga Shkupi, Zekiri Ramadanin, sonde do kemi tem bisede Partizanin që ka arritur të fitoj titullin e kampionit me dy protagonist pikrisht nga Maqedonia, Jasir Hasanin dhe Egzon Belicer. Ky dy është nga Struga dhe me që bëhet një lidhje e natyrshme, do të kemi tem bisedës edhe Struga Trimlumin. Javën e kaluar nuk kanë mundur të vinë, sonte pikrisht do të flasim për suksesin e kësaj skuadre që ka fituar kategorinë e dytë në grupin Perëndim dhe është promovuar në elitën e futbollit vendor. Prandaj, më njëherë shkojmë në prezantimin e mysafirëve. Na ka munguar një kohë të gjatë, na rëmbyen ata të Shqipërisë. Jasir Hasani, më mbrëmë, më serdhë. Më mbrëmë, më serdhë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ti që gjetë kohë të vish. Normal, pak, gurbeti kështu e ka? Kështu e ka gurbeti edhe. Por, nuk ka si në shtëpi, e? Nuk ka si në shtëpi, normal. Isha kënaqësi që erdha tani që më ftuat në emisionin tuaj. Edhe normal, mendoj se prisa të vije në Maqedoni që të vije në emision të kjo. Gjithsesi e them me batut unë, ashtu i thonë në Shqipëri, batut. Batut, sepse angazhimet profesionale realisht nuk kanë mundur. Nuk është që... Por, nuk ka munguar. Nuk jemi si në Shqipëri, realisht televizionet kanë ikur larg, por e jo që gjithë një është e ka shien e vetë. Normal, po, e ka shien e vetë. Qartë, e ka provuar futbolin shqiptar, por tash thamë Struga Trimlum fiton në kategorinë e dytë. Flamur Tahiri, kapiteni i kësaj skuadre, mirëmbrëma Flamur, mirëserdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Tash i të lidhemi me atë ngacmimin që i bëra Jasirit, edhe ti më u ktheve në televizion. Ke munguar një kohë. Po, tregoj drejtën, domethënë në televizionet në Maqedoni kam munguar sepse edhe emisionet sportive, për shembull, në Maqedoni mungojnë, për shembull, përveç emisionit tuaj, edhe ju falenderoj për angazhimin që keni për këtë super emision që bani. Futja tash një kritik, nuk është, mos bëjmë qef, realisht, po, jo, realisht atë që e folëm jashtë, të lidhemi pak po, që një bisedë që e pashmangshme me çdo kënd që e ka provuar të paktën futbollin në Shqipëri, por edhe në Kosovë. Mediat lënë shumë për dëshiruar. Po, po, jo rastisht e thash edhe unë ata që në Maqedoni mungojnë, jo se mungojnë mediat, po mungojnë emisionet sportive në përgjithësi, jo vetëm për futbollin, po edhe për basketbollin, për handbollin, për gjitha mungojnë. Edhe për atë bëra një kritikë pozitive për emisionin, sepse vërtet ashtu është. Asnjëherë nuk është mjaft. Nuk mungojnë mediat, Jasir, telenovela turke sa duash, kemi. Kemi plot, po sidomos në Shqipëri kemi shumë media që flasin vetëm për futbollin, basketbollin, flasin. Të hënën kështu si ne, janë pesë emisione nëse nuk gabojmë. Plot, po besoj se me kohën që do vit do ketë edhe në Maqedoni shumë emisione, besoj. Realisht. Jo, realisht duhet, më thjesht sepse ka ekipa shumë që luajnë nëpër Champions League, nëpër Evropë që japin maksimum, kanë qenë në grupa në Evropa, po Champions League, normal, do të me pas. Ku diskutohet, e mira, të lavdrohet, e keqet, kritikohet, a? Realisht, ka bërë impact ty kjo këndryshimi që përjetove në Shqipëri, sepse nga Maqedonia të shkosh në Shqipëri, është në aspekt medjave një kategori tjetër. Po, si do mas, kur shkon të një klubi masi o Partizani, normal të ankon, vëmendjen, medjet e kanë vetëm të futbolistët e Partizanit. Normal, se ekip kampion edhe të ankon, qabon futbolistët, të ankon vetëm flitet për lojtarët që ja këtu kanikën. Edhe kupi u kafe, e? Edhe kupin kafe, nuk shonë as 5 minuta e gjenë gazetë, po është mirë kër flasin gjithë për futbolistët, pa ma përstisha, po Partizani, apo në i klub tjetër, do të me folën, sepse... Mirë, ndjenë atë famën. Po, ndjenë famën që lojtarë. Këtu të ne, nuk është rast, Flamur. Po, është e vërtet, do më thonë që atje ndiqet futbolli më shumë. Dhe ka provuar me Teutën e Durrësit, ka luajtur një po, sezon. Dhe me Byllisin, mos e harrojmë se. Qartë. Kam luajtur edhe atje një vit. Është shumë e qartë, do më thonë këtë që tha Jasiri, që atje tifozët e ndjenë më shumë, i ndjenë klubet, i ndjekin. Edhe për futbolistët është më e vështirë të televizin, për shembull, në për qytete, e humbin atë privatësinë. Po ndoshta është mirë. Po, ajo sepse këtu të ne bëjmë çka duam. Po, ajo ndikon pozitivisht.
Ti formon një... Ma t'jep edhe motiv, por ma shumë të... Ti esh më i përmbajqëm, ti esh model. Modele, ti esh ma përgjithsin da kesh ma të madhe, sepse atë shumë tifos që vinë ndeshje, kur lujnë, si cilën ndeshje ka pas minimumi shumë tifos për Partizani që ka qenën. E ndjenë vetën si futbolist, ndjenë si të mos në derbi që bëhet e klasiko, me thonë. Ta shi, nëse marrë kthej ca imazhe, ca pamje nga misioni fundit që ke qenë ti, Shqipëria të bënë mirë edhe në fjallor. Normal, sepse... Flasim realisht, të unë flasim pa doreza. Normal, ndimam shumë atje... Ne jemi shqiptar, por Jasir Hasani me një shqipet kulluar, a? Ju strugës të vimi përë. Duhë pa tjetë me mësu. Jo, qartë, edhe të bënë më të lirë. Normal. Edhe ne strugës është se, dhe më thonë, e kemi problem, ta se atje flitet shumë më ndryshë se strugë, po jemi ma afer atyve, ka parasysh me dialektin që flasin Shqipëri, se edhe ne kemi pas probleme, edhe unë ku kam shku... Nëse futën në liqen ata andej kufirit dhe gnej, uj e transmiton pa kufirit dhe kjo ka bërë që të ndjeni më lirë. Kemi patë të planifikuar dhe valion e temin e skuadrës së Kuksit, e cila mbrëm ka fituar kupën e Shqipëri, duke mundur me shifra 2-1 Tiranën në finalin e madhe, të zhvilluar në Elbasan. Kemi parasysh, ka festuar deri vonë dhe nuk ka arritur këtu, gjithsesi një sukses edhe për skuadrën e Kuksit, ku kemi një shqiptar nga Maqedonia. Normal, janë të gjithë tanat, por kemi parasysh ne gjithë një kërkojme të jemi një dritare e futbolistëve tanë për të pasqyruar sukseset e tyre. Nuk do e zgjasim shumë, kalem me kronikën e partë, flasim pak për skuadrën e Partizanit, me cilën Jasir Hasani, që kemi sonde në studio, ka fituar titullin e kampionit, duke mbajtur numërin 10 në shpi. Futbolisti nga Shkupi Jasir Hasani ka mbyllur një sezon fantastik në Superligën e Shqipërisë, duke fituar trofeun e titullit të kampionit me skuadrën e tij të Partizanit. Shkupiani me skuadrën e tij siguruan titullin 3 javë para mbylljes së kampionatit, pikërisht në derbin ndaj Tiranës, duke marrë kështu trofeun e më të miri të sezonit në Shqipëri pas plot 26 viteve. Në fund, Partizani e mbylli me 70 pikë të tubuara, duke lënë pas vetës Kukësin dhe Teutën me 11 respektivisht 13 pikë diferencë. Ndërkohë, Jasir Hasani, përveç kontributit të madh të dhënë për ekipin, sulmuesi nga Shkupi e mbylli me shifra të kënaqshme edhe në aspektin individual, ku në 33 ndeshje të zhvilluara këtë sezon shënoi edhe 8 gola. Kujtojmë që përveç Hasanit, pjesë e Partizanit të Tiranës janë edhe dy futbollistë të tjerë nga Maqedonia, si Egzon Belica dhe Besnik Ferati. Doja të pyesja tjetër gjë, por më mori vëmendjen kjo, kështu ku i drejtohesh? Tifozave. Kundërshtar? Ja, tifozët tanë që të ma shumë të bërtesin të japë motiv letarve tanë. Qartë, tash. E bukur kjo tash, një vit vërtet pa të nevojë. Heqim atë pjesën e partë që folëm, pas i pam imazhet e titullit kampionit. Realisht, u bëj hapi për para që pretendojë në karierë, për ty, personalisht. Si kur i ka unë ke Partizani, thash që Partizani do t'jetë vetëm për kampion, sepse një klubi madhë nuk mund t'jetë në vendin e ditë e vendin e tretë, sepse normal, ekipat e tjera e në shumë të forta ka në qenë, normal, edhe Partizani ka qenë për kampion, por si vjetë kemi pas një grupë shumë të fort lidhur bashkë si një familje, edhe me ardhën e trajneri Skender Gega si ish, edhe na bashkë shumë Olsi Rama për stafi, presidenti gjithë në japën një mbështetje shumë të fort, që edhe lojtarë të ri edhe maksimumin për me dalë, se kishmi shumë lojtarë të ri edhe edhe maksimumin për kampion edhe them të gjithë bashkë umlullëm, bisedum që ekipi jonë meriton tjetë në vendin e parë, meriton që dolem kampion. Flamurë e një fëmirë, përmendam që kaluar dy vite, një me Bylisin, një me Teutën. Tre me Teutën. Tre u bon? Tre vite me Teutën dhe një vite me... Katër vite e mjaftueshme për të njohur mirë në gjenes elitën e futbolit shqiptarë. Si të duke këj kampionat? Po, këj kampionat... Pa i bërë qef, Jasir. Jo, këj kampionat ishte një kampionat mjafti luftuar që deri tre javët e fundit nuk dijeshtë, dhe më thonë kusht të bingë nga kategoria dhe kusht të dali kampion, edhe pse Partizani kishte një e përsi të letë ndaj Kuksit, por ishte mjaftë kampionat i bukur për të parë. Shfryzoj rastin të auroj ekipin e Partizanit,
edhe Jasir Hasanin për titullin, po ashtu edhe bashkë qytetarin tim Egzon Belit. Uroj suksesin në Champions League. Juroj me dhe valon e temin dhe Ardian Cuculin se më iku pak para Danku, fituam Rom Kupën. Pa tjetër. I përmendim më vonë ata. Ishte rënja e Skënderbeut një rrethan lehtësuese për Partizanin? Nuk e mendoj unë, sepse edhe Skënderbeu ka pas ekip shumë mirë tani. Deri fazët e parë, fazët e di ka qenë Skënderbeu ai që ka qenë gjithmonë në vitet e larta, sepse Skënderbeu gjithmonë ka pas ekip. Edhe normal, edhe ne nuk na ka bërë shumë përshtypje Skënderbeu apo Dodonaut apo jo. Po ne kemi ndeshje që të japim maksimumi, që të fitojmë ndeshjen 1-1, që të jemi në vendin e parë. Edhe fal gjithë ato lojtarë që dha maksimumin. Do të thuash Skënderbeu kishte ekip shumë të mirë, po Partizani më të mirë. Po normal, nuk diskutoj se Partizani ka qenë ekip më i mirë. Edhe shifet e rënditja se kush doli kampion. Qartë, më i vështirë kundërshtari për ju? Sipas me, vështirë kanë qenë gjithë. Po ndeshjet e vogla për Laçi, këto ndeshje ka qenë shumë të vështira, se normal nuk ke atë motivimin, nuk mund ta marrësh ndeshjen me Kuksin apo me Tiranën apo me Skënderbeun kur nuk do të mund ta marrësh motivimin 100%. Qartë. Por realisht ke shifni rival për titull? Normal ka qenë edhe Skënderbeu dhe Kuksi kanë qenë Teuta ka qenë, por nuk fitove ndeshjet e lehta. Shumë vështirë kishmi të dalim kampion. Dhe realisht aty e bëri Partizani diferencë. Po Partizani edhe ndeshje direkte, unë sa e kam ndjekur unë i ka fituar edhe ndeshje direkte me kundërshtarët, edhe me Teutën, edhe me Kuksin. Edhe për atë u shpalla edhe kampion me plot merit. Mban në zemër çu bën tifo për Teutën? Po Teutën e kam në zemër normal. Teuta realisht bën një sezon të mirë deri kur humbën hapin për titull. Po. Ka bërë punë mirë Blendi Shkëmbi, realisht. Po, ka punu mirë dhe në Teuta është një ambient mjaft i mirë për të punuar. Veprojnë me çuna të ri, domethënë, që janë ambicioz. Dhe këtë vit, deri në fazën e parë, domethënë, deri në janar, kanë ecur shumë mirë. Pastaj bën disa blerje dhe nuk u shkoi ashtu siç duhet, por kjo është futbolli. Qartë. Vardari, Shkupi, Pobeda. Një, realisht, një të poshtës. I duhej Jasirit të bëja të hapin gjigant të them, sepse sikur po humbje hapa, një pengim në ecuri. Realisht, Partizani ishte goditje plot. Po qish kur ishte të Vardari, unë e kisha ofert nga Turqia, edhe kur isha në Turqia dhe shumë vështiri kisha të bëj transferin atje, sepse isha lojtari i Vardarit, edhe normale, edhe pas të u ktheva prap këtu, po gjeta komunikimi me drejtuesit e Vardarit dhe pas të më lanë të lirë që të iki. Edhe kur ika tek Pobeda, se tek Shkupi isha auzim. Edhe kur ika tek Pobeda dhe pas të mërë të oferta nga Partizani edhe bisedova me klubin e Pobeda me drejtuesit. Edhe më thanë, je i lirë, nuk do më asë një probleme të bëha, sepse karjerën e ke për para dhe normal e pranova me gjithë qefë që të iki të Partizani. Kjo historia jytë është pak interesante për ata që kanë ndjekur, sepse po të shikosh këshu, gjithçka duket mjaltë dhe sheqera, kampion, numrit 10, po. Nuk është se të pritën me numrin 10 dhe me formacionin, ja, mere fanelën, futu në formacion. Jo, realisht, asë kështë se ke. Ti nisen nga filimit e Partizani dhe të desh shumë punë për fituar vendin. Është shumë vështirë normal në kampionatet shqiptare të kapësh formacionin, sidomos për më shumë që nuk more të futesh në formacion. Luaj me ekipin e dytë. Po, me ekipin e dytë isha derisa të mishja formën e duar sepse nuk isha bë përgatitje me. Ku gjej motivin? Edhe gjatë vetja motivin siç janë ditë për ditë thëshat që bëshja palestër mëngjese dhe stërvitje mbrëmje për më arrit qëllimin që një ditë do jem formacion tek Partizani sepse e disha se kam qenë klub normal edhe Vardari ka qenë një klub i madh që kam arrit me forcët e mija, edhe tek Partizani ka pas shumë lojtarë të mirë edhe normal me mendimin e trenerëve që erdhën edhe më dhanë hapësirë që të futem që të tregoj vlerët e mija, edhe në fund numri 10 nuk është shumë lehtë ta mbash në shpinë. Si erdhi ky numri 10 tash? Nga ekipi i dytë, e merr numrin 10 dhe shpërthe. E kisha numrin 16, po edhe të gjithë drejtuesit edhe presidenti thanë që duhet ta mbash fanelën me numrin 10 edhe normal e pranova, sepse normal panel numër 10, do më thonë e... Nuk të ka ikur trurin, mos ndrësh. Edhe, është shumë vështirë të ambash numër 10 tek Partizani, sepse gjithë presin nga ti, që të ndimësh ekipit, e normal edhe... Ti e bëra? Puna time e bëra, si që duhet.
Qarë, qarë. E bukur... Pas shumë viteve kampion që s'kemi dalën, e arritëm qëllimin edhe normal, ma shumë tifozët jenë të lumëtër, gjithë stafi, presidenti, lojtarë, si dhe mas jemi të lumëtër shumë që pas kas shumë viteve e këthim titullin në Tirana. Do këthejte titulli për pak momente, Flamur, kur të ndjekin atë që e thash, dërisa për pyesja Jasirin, njerëzit të shikojnë vetëm suksesin. Harrojnë rrugën, mundin, djersin që bëndi. Dhe çdo histori ka atë prapavijin e vetë dhe atë vështirësit. Dhe kjo është një shembull që mos dorëzohesh asnjëherë. Po, realisht, unë e kam ndjek Jasirin. Falë që ndërpres, sepse letë ne kemi atë karakterin, letë e bëjmë, iku të po beda. Ta. I shikojmë gjërat në mënyrë nënçmuese. Në fillim sezonit 2018-2019, për fundi e pret Jasirin kampion me Partizanin. Rruga e çdo futbollisti, për shembull edhe Jasiri dhe çdo kush e din, edhe ju që jeni afër futbollistave e shikoni domethënë rrugën e futbollistëve, gjithmonë ka ngritje ulje një futbollist dhe Jasirin e përgëzoi për këtë që ka arritur domethënë një sukses mjaft të mirë, ka qenë një ndër pikat kryesore të Partizani dhe të mbash numrin 10 në Shqipëri, sidomos te Partizani që është ekip me shumë tifoz në të shtrirë në gjithë Shqipërinë. Dhe që fiton titullin? Dhe që fiton titullin është një gjë e madhe, domethënë. Se te numri 10 në Shqipëri, nga numri 10 në Shqipëri në përgjithësi presin shumë, domethënë, bëj çuditë dhe Jasir Hasani ja ka dalë shumë mirë te ekipi Partizani. Jasir, do zoti fitoni sërish nëse qëndrosh aty titullin. Por gjithmonë ky pari këta vite kaq vite pa titull, i e pas shien më të madhe këti triumfit Partizanit, në një fest gigante. Normale, sepse edhe Skënderbeu fitoj, sa vite rallë fitoj titull kampion, edhe normal pëse jo të mos të fitoj edhe Partizanit, normal kemi ekipin shumë të mirë edhe besoj po nejtën gjithë ekipi, pëse jo mos të jadalim edhe vitin tjetër, se nuk duhet mi marë, përshem me dhanë maksimumin që në fazën pregatitore, që t'jemi pregatit për kampionatin. Pa më përsishtë, ndoshtë tani është punë e transferave, nuk i ditë se kush shike, kush dori, po për mendimin tim për nejtën gjithë ekipi, Partizani prapë mund t'jetë kampion. Festa? Festa ishë shumë e mirë, shumë tifosë edhe ishëmi shumë të lumëtër. Pa më përsishtë, ishën edhe tifozët, ndorë tifozët matë mirë që janë në Shqipëri. Thotë që është kohë e Mercatos, tash i donë të nga dribloj, apo të bënë, por këtu në studio, mbrojtë si jam unë. Do një material për të folur pak për punën e Mercatos. Pas fitimit të titullit të kampionit në Superligën e Shqipërisë, Partizani po has vështërsi që të ruaj grupin e lojtarëve, ku pas trajnerit Skender Gega që zyrtarisht u larguan nga klubi, i rallës si duket do të jetë shkupjani Jasir Hasani. Për sulmuesin nga Maqedonia, janë vënë në sulm shumë skuadra dhe tashmë kanë filluar edhe ofertat. Për momentin që ka ofertë konkrete dhe që ka filluar bisedimet me Partizanin, është skuadra Kiryat Shmona e kampionatit të Izraelit. Si pas medjeve izraelite, klubi ku luan edhe Valon Ahmeti ka hedhur syt nga talenti 24 vjeçar dhe si duket është gati që ta paguaj kartonin e Hasanit, me këtë të fundit që është lidhur me klubin e Kuq të Tiranës deri në vitin 2021. Për Hasanin kanë shfaqur interesim edhe disa klube nga kampionatet e lindjes, por më serioze për momentin duket Kiryat Shmona nga Izraeli. Izraeli, Turqia gjithmonë pashmangshme, Belgjika, kualifikimet e Champions League-s, Jasir Hasani, ku do të shohim vitin e ardhshëm? Apo pas një muaj? Nuk i di akoma, sepse tani për tani jam kontratë me Partizani, normal. Ofertat që do vinë, sepse jemi kampion edhe si cilë ofertë që do vinë, normal do diskutoj me familjen, me menagjerin, me presidentin, klubin, gjithë bashkë të bisedojmë që ti gjëja me e bukur për mua, gjëja me e mirë që për të ardhmën time, normal, sepse si cilë futbolist kishe qëtë flujen në ekip shumë të mirë në Evropë, po pse ja? Nuk i di asnjëherë. Flamur, thot akoma, pikrish si në Tiranë,
Po driblon mirë, ë? Gjendet mirë deri tash. Driblingun e ka vetin më të mirë në fushë. Por edhe po edhe jashtë fushës si duket. Edhe në prononcim, ë? Nuk do zbulosh emra? Jo, akoma jo, është herë shumë. Akoma kur do bësh? Herë, që është herë të emisioni tash, vajti ora 11 e natës, do ime dhe pak nesër, sepse... nesër është Bajram. Tani për tani jemi pushim edhe nesër është Bajram edhe nuk do të mendoj për ata. Mirë, realisht, po të nga cmoj, nuk është se do zbulojmë, e di si shkon puna e transferimeve. Me përqindje gjasat, mbetesh në Partizan apo ik? Tani për tani jam, nuk mund të them sepse nuk i dit asnjëherë, a kupton fatit. 70-30? Po, tani për tani 100% jam tek Partizani, akoma s'kam... M'pëlqen diplomacia. M'pëlqen diplomacia. Mirë, realisht duhet kështu të bëj. Dukesh se ke... Normalisht nuk i dit asnjëherë. Ke ecur përpara edhe në këtë drejtim. Më duhet të të përgëzoj. Si i kanë Shqipëri kam ecur përpara. Në të gjitha aspektet. Ti je i sigurt. Kuksi fiton Cuculi dhe Valon e Temi. Kukës si triumfoj në Kupën e Shqipëris pasi në finale mundi 2-1 Tiranën duke mos e mbyllur sezonin pa trofe. Pa dyshim meritor për këtë sukses është edhe tetovari Valon e Temi, i cili gjatë gjithë sezonit ka treguar vlerat e ti, duke u konfirmuar si titullari pa diskutueshëm në formacionin e trajnerit Ernest Gjoka. Do nëse transferimi 21 vjeçarit para 2 viteve të Kukësi nuk bëri shumë buj në Shqipëri, me gjitha të, a i me kalimin e kohës të regoj cilësit e ti duke fituar zemrat e tifozëve verilindor. Gjithashtu, paraqitjet e mira të Temit rezultuan vendimtare që Kukësi të siguroi vendin e dytë në renditjen e përgjithshme në kategorinë superiore, me verilindorët që sigurojnë në këtë mënyrë eliminatorët e Liga Evropës. Ndryshe, këtë sezon, Temi ka zhvilluar 31 ndeshje me Kukësin duke gjetur 2 herë rrugën e rjetës. Përveç e Temit, pjesë e Kukësit janë edhe 2 futbolistët tjerë nga Maqedonia, Ardian Cuculi dhe Edis Maliqi. Kemi parë kronikën nga finalja e mbrëmshme, Flamur, realisht e meritoj Kukësi. Po, unë e kam djekë ndeshin djetë, dhe më thonë, Kukësi ishte një hapë ma afer, dhe më thonë, Kupës, sepse bërë një ndeshje mjaftë mirë, në pjesë parë sidomos, kurse në pjesë dytë Tirana... Pati një rënje. Pati një rënje, Tirana atyre dhe shënoj edhe golin, po pastaj dolen pak cilësit që i ka, dhe më thonë, ekipi Kukësi dhe urime Kupën e Shqipërisë, Ardian Cuculit edhe Valon e Temit. Qartë, Esir, ndoj që ndeshje? Po, normal e ndoj që, sepse kam edhe të Tirana shok, edhe të Kukësi, normal Cuculin e Temin, edhe të Tirana kam gonë. Shumë shok edhe Albi Dokën normal edhe, po besoj se Kukësi ishë shumë afer për me fitu, e kishë atë grindjen për me fitu Kupën edhe besoj se sidomos pjesën e parë Kukësi dominojë shumë. Edhe pastaj me golin e Ngoçë që shënoi me 1, pastaj ishin aty afër Tirana, mendoj për më shumë golin e ditë, por ja fati. Pati një mundësi gol, një mundësi tipike që çoi jashtë. Ta kishin golin aty atë që me kokë do ndryshke shumë puna sepse edhe Kukësi pastaj do ishte shumë vështirë të shënojke. Qartë, qartë. Po plus Kukësi do shënonte, do duhej të shënonte pa atë që shënon golat. Ishte pak interesant zëvendësimi i Reginaldos. Pak, duhet lojtarët të jenit kujdesshëm edhe kur festoni. Po, normal, tani, ajo është puna e trajnerit, dhe më thanë, edhe ndoshta taktikisht ka ndërhy trajnerit, dhe më thanë, që... Jo, se... Normal. Nuk e vretet momentin... Dhe shumë ma goditja ti me Mosolin. Duke festuar. Po, duke festuar. Përplasën... Jo, unë se kam rrejt. Se ke kapë këtë moment. Je, u përplasën duke festuar. Edhe... Do shumë s'ka pas në lëndim tjetër, nuk e di, sepse... Asnjë nuk i dihet, edhe duke festuar lëndohesh, pse jo? Ha ndonjë burim. Mirë, synon nëse ti nuk ik, sepse do e mbyllim pjesën e Shqipërisë, kemi edhe historitë tona, ju që iket, nuk është se ne kemi mbyllur me këtu futbolin, dhe Flamuri nuk ka ardhur vetëm të lavdroj Partizanin dhe Kukësin këtu. Realisht, çka pret Partizanin në Europë? Keni... Ambicia ato ëndrat e tila që të kapin grupet? Normal pëse jo, sepse si stash pak ma pare, kemi ekip shumë të mirë, pëse jo edhe time në grupe. Pa ma pasish kush do në bjerë tani shorti,
Partizani do japë maksimumin për me hinë grupe, sepse asnjë nuk i dihet fatit në futboll, sepse Partizani gjithmonë e do, sidomos presidenti i klubit, gjithë e dojnë që ti Partizani në grupe. Qartë. Cilën gjuhë huaj të pëlqen më shumë? Ja, anglishtë më shumë, normal edhe zbot fjalë, po e ditë anglishtën gjithkund mirë është veshtë. Në çfarë niveli njëf me mentalisht? Tane, për tani shumë pak e njëf. Shumë pak. Kupton për shka e pyës? Pa, pa. Shqipëria i bëri mirë, Shqipëria i bëri mirë për gjënë Shqipët. Tashi, me këtë, nëse nuk ke ofertë nga Anglia, që nuk ke, sa diun, kjo që do në të mësoj anglishtën mirë, do shkoj në Belgjikë. Bien poshtë ofertat nga Turqia, e them në shaka, do kemi një ndërprerje publicitare dhe kthehemi për të folur për Struga Trembluni. Struga Trembluni është skuadra më e re shqiptare që do të jetë pjesë e elitës së futbollit vendor nga sezoni i ardhshëm 2019-2020. Ekipi Strugan Binçëm dominoi ligën e dytë perëndim në këtë sezon, duke fituar titullin e kampionit dhe mbylli sezonin në krye të tabelës me 54 pikë, 9 më shumë se Labonishti i vendit të dytë. Pikërisht ndaj këtyre të fundit, kur u takuan në xhiron e fundit të sezonit me 25 maj, Struga Trembluni festoi titullin e kampionit dhe kualifikimin historik në mesin e ekipeve më të mira të vendit tonë, pasi kjo do të jetë hera e parë që Strugana do të luajë në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë. Struga Trembluni do të jetë skuadra e katërt shqiptare që do të jetë pjesë e elitës vendore, pasi pjesë e këtij kampionati janë edhe Shkëndija, Shkupi dhe Renova. Pamje të bukura nga Struga, pak të vjetruara një javë, sepse duheshte të ishin javën e kaluar, por gjithsesi me arsye drejtuesit e Struga Trembluni nuk kanë mundur të përgjigjen ftesës tonë, sonte kanë dërguar Flamur Tahirin. Të që do flasim për Strugën edhe pse do ngjiten në elitën e futbollit vendor, në fakt do luajnë sepse janë ngjitur, edhe sepse sonte përfundoi Ramazani, nesër është Bera, më pas Struga është e hapur për të pranuar mysafir. Normal. Është gati për startin e sezonit? Po tani... Veror, po flasë, sepse... Normal, pa tjetër. Po, s'na kam bajt koha, po. Koha ka qenë... Tani duhet regulohet koha që të vinë turiste. Jasir, koha ka qenë për Ramazan? Po, perfekt. Ta shi, kush ka në shkërë? Unë kam qenë në tankohë në Tiranë, nuk e di si ka qenë qartë, në Tiranë. Ka qenë, qartë, a shi ngrohtë gjithmonë. Unë ngrohtë të gjithmonë. Mirë, ke folur në telefon. Ke, normal. Ka valë edhe në Tiranë. Pa, ka koneksion. Kush ka dribluar Ramazanin, është problem tjetër, por Ramazani ishtë super. Munda ta shikoja, ditë, pak normal. Shi, pak festa, por ta shhafët. Festën anësh, jo, verën anësh, festën në plan të parë. Realisht, realisht, nëse Partizani, folëm në pjesën e parë të misionit, pas aq viti i soli titullin e kampionit kësaj skuadre, edhe ju në fakt vërtet një sukses jashtëzakonisht që meriton vend edhe vlerësim maksimal, sepse pas shumë viteve elita e futbollit kthehet në Strug. Po flas një ekip strugan, sepse ka patur ekipe që kanë luajtur aty. Po, ka patur ekipe që kanë luajtur nga domethënë Ori afër, domethënë afër Strugës, por për herë të parë në histori një ekip shqiptare nga Struga ngjitet në ligën e parë në Maqedoni dhe një ekip i ri, dua të them që është krijuar më që 4 vjet në 2015 dhe ka arritur në më thonë, ka shu hap pas hapi, është ngjitur një ligë më nalë gjithmonë. Dhe kjo është falë... Familjes Qyra. Familjes Qyra, zotit Mendi Qyra dhe zotit Arpëtrim Qyra, që kanë dhënë një, si të them, një mund të madhë që të bëjnë një projekt kaqë të mirë, ti grumbullojnë, do më thonë, sidomos lojtarë Strugan që kanë qenë Shqipëri, Maqedoni, lojtarë me eksperiencë që kanë dhënë, kanë marrë tituj kampion edhe në Maqedoni edhe në Shqipëri. Dhe vetë me të vërtet, ne e bëm, do më thonë, histori për qytetin e Strugës,
që për herë të parë futet në ligën e parë Maqedonisë. The kanë dhënë shumë mund. Mund në dy anë. Mund dhe mund. Kur them mund, do të thon i përfshi të gjithë mundin, ëh? Gjithë mundin që e kanë dhënë. Dhe faleminderit personalisht prej meje, do të thon, dhe besoj që edhe gjithë qytetarët struganë e falenderojnë. Jo, e falenderojmë edhe ne publikisht, po. Edhe prandaj je sonte, kam bërë shtypjen, po ta pyesim edhe Jasirin të na jap një prononcim, të futet një sponsor, të ngrihet një skuadër kudo që të jetë, është një punë shumë e madhe. Po ta bësh këtë në Struk, me aq lojtar si ju, që keni dhënë aq shumë për shumë ekipe të tjera, do më përgjigjesh më vonë për këtë. Është një ndjenjë ndryshe ta bësh për qytetin tënd. Po, unë domethënë kam qenë në për shumë ekipe tjera, po ndjenjën që kam përjetuar me ekipin e Strugës nuk e kam përjetuar asnjë ekip tjetër, se është një ndjenjë veçantë të ke njerëz më të afërt aty, më familjen, shokët e domethënë aty e rritur, aty e krijuar si futbollist, dhe është një ndjenjë e papërshkrueshme. E thave Jasiri më herët ka bërë shumë studio atje. Por kënaqet sonte këtu që jemi modest në aspekt me medias shqiptare. Normal, s'po fjala ja, sepse e kam pranuar me gjithë qejf vi. Këtu në emision edhe pse ishmi duke fol për Strugën. Koment yt, Struga Trimlum. Nuk e kam ndjekur shumë sepse në ligën e ditë Maqenisë nuk kam pas shumë as i kam ndjekur vetëm ekipat që në ligën e parë këtu në Maqeni dhe besoj se e kanë merituar që të hinë në ligën e parë Struga Trim, kanë pas një ekip, kanë dëgjuar që kanë pas një ekip shumë mirë, edhe në botë qefit që kanë një edhe besoj se do ketë sponsor tani, jo vetëm tek Struga, po të gjithë klubët ku janë Shqiptara, po Maqedonës, nuk do t'jenë vetëm sponsor të fort që të angrinë nivellin e futbolit sa më lartë, edhe pse jo edhe t'i japin djerë të stadiumi që të ketë sa më shumë tifost, normal se futbolistët luajnë për tifost, që t'jenë kene edhe motiv për me lujtën për të ardhmen, a kupton, sepse Shqipëri, dihet Shqipëri sa tifoz ke plot stadiumi mbushur, nga tipa ta ndjesh vetën si futbollist. Qartë. Po Jasir, realisht tash po dalim e heqim më nësh një strugan se mund të jetë edhe subjektiv. Është e bukur të ndëgjosh, edhe këtu po mendojmë nga Shkupi do luhet liga e parë në Strug. Do thonë një gjë që s'kishte ndodhur prej Karormani për herë fundit 20 e sa vite, 25 vite në Mosgaboj. 93-94 në Mosgaboj. 26 vite. Po pse ja të mos lep, sepse gjithmonë nuk ka dash Struga të ketë ekip në ligën e parë, pse ja, tani ja, ju ka rastit që t'in në ligën e parë dhe t'japin maksimumin që ndoshta për kampion se nuk i di, sepse edhe futbolli është shumë i fort, jo si që e thënë disa që futbolli Maqini nuk është atë nivelin e duar, po besoj se normal edhe Shkëndija dhe Vardari, Shkupi, Renova kanë qenë nivellet të larta, kanë luajtur sidomos Shkëndija dhe Vardari kanë luajtur në grupë Champions apo Evropë, normal, sepse do e kenë shumë vështirë. Më përmendë pak më herët, kam ndjekur elitën e futbollit Maqedonisë, ligën e dytë jo. Cilat ekipe i ke ndjekur? I kam ndjekur gjitha, pa më pas kam ndjekur në derbin, kam ndjekur në Shkupi me Vardarin, Shkëndijen e kam ndjekur gjithashtu, sepse kam shumë shok Agim Ibrahimin edhe normal. Shkëndija shumë më lart as ekipat e tjera, besoj se do ngritën edhe ekipat e tjera sa më lart, normal. Shpresoj që të vinë ai sponsor të mirë edhe që të ngritë ekipa sa më lart. Flamur, premtova para emisionit sepse tema është Struga Trimlum. Po. Premtova që nuk doja përmend Shkëndijën dhe thave. Premtova, po. Unë i qëndroj besnik. Ja, sot në realitetin tani Shkëndija ka qenë e ka merituar normal. Ju rrej që ati e gjithë dhe djemëve që e dhanë maksimumin për Shkëndijën. Ja edhe që Shkupi prap o fut besës në Evropë. Edhe normal edhe ato dojë një knaqësi për lëtarë të rritë që të japë maksimumin që të tregojnë vlerët e tira. Shkëndija... Gjithë dhe ekip kampione ka nga i Struganë. Shkëndija ka Besmir Bojkun. Qarë. Partizani ka Egzon Belicën. Pa Strug... Struga kampion. Pa Strugën s'mundet. Struga është qerdhja, do më thonë, për përgjësi ka qenë dhe do tjetë për talenta dhe futbolist të mirë në Maqedoni. Dhe me bukur është që më në fund ju duhet të jepni diçka aty ku mundeni më shumë pikrisht për qytetin tuaj dhe jo për ekipet tjera. Kësa e radhe, duke patur edhe një arsye, se bëni vullnetarisht, sepse familja Qyra ju grumbulloj, tashi, realisht, flasim realitetin, ju paguan të gjithve që jeni aty. Tani në apret një pun akoma ma e vështirë, se që kemi kaluar të 3 vite, 4 vite sa kanë qenë,
normal që Liga e parë në Maqedoni kërkon përkushtim dhe punë shumë më të madhe se Liga e dytë në Maqedoni, por ne kemi një ekip me mjaft fletarë cilësor dhe me prevoj, në më thonë dhe me pak transferime të mira, dhe më thonë. Të qëlluara, besoj se që të kemi një rol të rëndësishëm në kampionatin e Maqedonisë. Jasiri përmendi Shkëndijën, Vardarin edhe Shkupin. Ka dhe ekipet të tjera. Po, normal. Ta shta janë realiteti Strugës, nuk është se do të shikoni që ndodhë në ligën e parë. Do duhet të garoni me ta. Êshtë kjo një motiv shtes për një skuadër që për herë të parë do luajnë elitë, sepse do të tregosh vlera kundër më të mirëve. Normal. Atë saj është kaq niveli ynë. Do të thonë, e ceka pak më parë që ne kemi në ekip mjaft fletarë cilësor që kanë fituar tituj në Shqipëri dhe në Maqedoni. Dhe neve e dim që kanë apret, neve që jemi, domethënë, disa lojtarë që kanë luajtur, e dim që kanë apret në ligën e parë dhe normal dhe jetë vështirë të luajsh kundra Shkëndijës, sepse dihet Shkëndija është një nivel më lartë nga gjithë ekipet tjera në Maqedoni dhe kjo nuk do shumë për të diskutumun. Në apret një punë shumë e vështirë, por besoj që ne do të mundemi të... Si të them të... Ti përgjigjeni denjësisht sfidës që na pretën. E rëbullakësohën bashkarisht. Dhe besoj që do të luajmë një rol të rëndësishëm në kampionatin që vjen në Maqedoni. Sigurisht që ka diferencë Liga e parë me të dytën, ju jeni të vetëdijshëm sepse i keni provuar të dyja. Jasir, Liga e Maqedonisë me Shqipërisë? Besoj se Liga e Shqipërisë shumë lartë. Po ndoshta edhe me dijet e bëjnë atë, po është shumë e fortë sepse Liga e Shqipërisë njëti ke si ligën e Italijës, a këpëton, luhet futbol shumë i shpejtë edhe shumë i fort edhe normal. Pse jo edhe Mostari edhe Maqedonia, Liga e Maqedonisë, atë qënarë sa duhet, sepse i ka gjitha. Vardari që preki grupët e Liga Evropës dhe kjo Shkëndija që treherë resht luan në play-off të Europa Ligës, ku do ishin si pas te në Shqipëri? Po dhe ishin për kampion edhe ato, sepse... Që të thotë që ka kvalitetet e këtu? Normal, sepse Mostarojmë se Vardare dhe Shkëndija kanë qenë dje ekipë më të forta në Liga në Maqenisë, edhe besoj se dhe ishin për ngarë për titull edhe në Shqipëri, mendimim. Do të thotë, kjo që thotë Jasiri, nëse përkëthim me paret tonë, ekipet tjera duhet ngrejt nivelli. Sepse... Normal, se Shkëndija dhe Vardare kanë ngrejt nivellin edhe Shkupi, dhe diku, po duhen edhe ekipat e tjera, Renova, tjeret ekipat Rabotnički, Rabotnički. Edhe du të ngrim pak budgetin, do shtarë. Strugatrim lumë, të shumë. Normal dhe struga tani, po... Kemi një realitet, të shumë. Si që tash pak ma para, duhet sponsor të forë që të këtë që ti mbajnë ekipat larta, pse jo, gjithë kush ka qef që ti në grupa, në Champions, apo në Evropë, që të plunë, që të i tregojnë vlerët, do shtë nëjë lutar, ati e ka fatin, por me tregu vlerët, shqitet. Sponsorët, ju keni, familja Qyra besoj në ndjekin, dhe edhe ata janë vetëdijshëm se qka i pret. Normal, edhe ato janë shumë vetëdijshëm se qka janë pret në ligën e parë, se nuk është një lojnë, liga parë me ligën e dytë, e cekë në pak më parë, dhe do të mobilizohemi, do të organizohemi gjithë, që kemi një sukses akoma më të matë nga kjo që kemi arritë tani. Gjenë një satisfakcion personal, po flasë, Flamur Tahiri, i dhedi qka Strugës. Po, çdo futbolist, do më thonë, që jep diçka për vendin e vetë, do më thonë, ndihet pak krenar, edhe unë po ashtu, ndihem krenar për të arritjet madhe të FC Strugës, por nuk do ndalem këtu. I paralajmëron ti rivalet për Evropë? Po, nuk i paralajmëroj, por si që e thash... Jo, kërsnim jo, paralajmërim. Po, paralajmërim po, do të kenë kujdes kur të lirë me FC Strugë atë rrim lumë. Qarë, normal. Do thonë, është... Definitivisht një freski. Keni menduar për fazën përgatitore këto gjëra, apo njëherë të pushoni pas një sezoni? Po tani jemi në pushim gjithë ekipi, dhe më thonë. Ato, me këto punë merret stafi i... Më falë që ndërpres, nuk mundet ekipet kampion pa një Strugan, për Strugën në elitën e futbollit vendor e udhëheq një trajner tetovar. Po, trajneri ekipit është... Në ping-pong? Jeton Beqiri, dhe shfizurasin të përshëndesë. Ka bërë një punë vërtet mirë. Ka bërë një punë mjaftë mirë. Edhe ne e kemi pritur shumë mirë kërë ka ardhur. Me disa njihve shimë, do më thonë, me të njerin, edhe personalisht. Dhe
të gjithë së bashku bëm një punë të mirë që arritëm këtu ku jemi tani. E meritoj po, edhe shpresoj që të vazhdojmë kështu si kemi nisur. Të shpresojmë. Unë e njoh Fjetonin që ishte në Shqipëri trener tek Flamurtari, edhe është një trener shumë i madh, do të thonë është trener që di të imagjinoj lojtarët, di për shembull si të jap motiv lojtarëve për me hi ndeshje, për me po besoj se ka merituar normal me se kanë në ligën e parë maçin, domethënë se merita është stafi të lojtarëve, trenerëve gjithë të bashkë. Tani mos na dëgjoj, që mos mbetet që vetëm Struganët po bëjnë, ha? Ka dhe Struga, trim lum, lojtarë edhe nga Shkupi, në emrin e Florent Osmani. Keni dhe ju futbollist, Art Kasamin. Po, pa tjetër. Edhe dhe tjetër. Kur bashkojnë fort, ne jemi gjithmonë më të fort kur i bashkojmë fort. Kur jemi bashkë, po. Ja, do ndalemi për pak minuta, sepse jemi ka fundi Champions Liga, duke i parë si janë veshur misafirët, zdi nëse janë marrë vesh bashkarisht. Do më rezultojnë tifos... Jemi tani kampion. do më rezultojnë tifos të Real Madridit me këta majica. Të ndjekim finalen e Champions që fitohet nga Liverpool. Skuadra e Liverpoolit ka marrë frontin e futbollit evropian pasi të shtunën brëma fitoi trofeun e Ligës së Kampionëve, duke mundur në finalen e madhe Tottenhamin me rezultatin 2-0. Në Wanda Metropolitano të Madridit, ndeshja nisi pas një minutë heshtje në nder të futbollistit spanjoll Jose Antonio Reyes, që humbi jetën mesditën e së shtunës në një aksident trafiku. Minuta e parë solli golin e parë me autor Mohamed Salah, që shëndroi në gol penaltin e fituar pas prekjes me dorë të Sisokos. 45 minutat e para nuk solli ndonjë risi tjetër, ndërsa në fraksionin e dytë Pochettino bëri dy zaventësime duke bërë lojën më sulmuese, por mbrojtja e Liverpoolit ishte në nivelin e duhur. 3 minuta para fundit erdhi goli i dytë për skuadrën e Jurgen Kloppit me Origin që shënoi për rezultat final 2-0 dhe trofej të Ligës së Kampionëve. Everyone is happy now, you win a final. Të gjithë janë të lumtur tani. Më vjen mirë që luajta finalen e dytë radhazi dhe këtë herë nga fillimi deri në fund. Të gjithë dhanë më të mirën, nuk ishte paraqitje të mëdha individuale, por i gjithë ekipi ishte i pabesueshëm. Kam sakrifikuar shumë për karrierën time, të shkosh nga një fshat në Kairë dhe të jesh një egjiptian në këtë nivel, është diçka e pabesueshme për mua. We need to feel very proud about the effort. Ne duhet të ndihemi shumë krenar për punën tonë. Në pjesën e dytë luajtëm shumë mirë, nuk është e lehtë të luash kundër një skuadre që po ecën kaq mirë. E filluam finale nën presionin e rezultatit 1-0. Ishte një situatë vështirë, por ne jemi krenar për tifozët dhe ne duhet të jemi optimist për të ardhmen. Për Liverpoolin kjo ishte finalja e dytë radhazi duke fituar kështu titullin e 6 në Champions, ndërsa të fundit e kishte fituar para 14 viteve në Stamboll, pas finales dramatike për ball Milanit. Me triumfin e Liverpoolit ndalet kështu dominimi 3-vjeçari Real Madridit në këtë kompeticion evropian. E meritoj realisht Liverpooli këtë fitore. Po së qërish pas rrethanave që humbi vitin e kaluar? Po, më bërë një ndeshje mjaftë mirë dhe më bërë një gol shpejt atë që donë të të arri dhe pas ta e menagjoj mirë ndeshjen deri në fund dhe bërë edhe gol në dy dhe më bërë ndeshje. E meritoj plotësisht. Një finale jo aq e bukur, Jasir, por e folëm pak më parë derisa po ndiqnim kronikën, duhet fitohet. Normal. Jo të zbukurohet. Normal. Finale ishte një ndeshje normal e mirë edhe fillo, po me golin e shënuar Liverpooli japi vetes hapësirë më afër ti për me fitu. Edhe besoj se goli i ditë edhe aty mbaroi me diçka e më thanë saktësisht se Liverpooli e meritoi. Edhe emocionet si duke të harxhuan në gjysmë finale dhe më herët këta ekipe. Finalen luajtën vetëm për të fituar. Normal, ajo. Pra nda luajtë futbolë për me fituar. Ti si e përjetove atë fitore në Liverpoolit 4-0 me Barcelona? Nuk e di. Ishtë një normal ndeshjet. Që me ndurin? Dhe ti marrë. Po, që me ndurin dhe do është ti marrë seriosisht ndeshjet. Pa më pas ishtë ajo, se ndeshja e parë mbarojt me 3-0 dhe ndeshja e ditë ishtë komplet ndryshe. Dini ju futbolistët ndonjëherë të futeni në aventura. Tashi me humbjen 4-0 sa vlerë fitoja e Huçja në ndeshjen e parë e Dembeles. Besoj se shumë. Atë datë momentu të e parëndësishme, ëh? Po, të kishe shënuar atë
atëgore Dembele dhe besoj se do kërë ishe shumë punë. Ndeshën këti se po... Por kjo fitoj vlerë vetëm pasi u kryë, e? Pa, pasi u kryë, pa, tani normal edhe futbolistët humbin raste edhe... Mirë po është mësim për të qenë serios dhe në fund. Mësim do tjetë... Ta marrë shëndeshën dherë sa të mbaroj arbitri të arbesinarit për mbaroj ndeshja. Ti mendon që do shmangësh pyetjen për duelin Ajax-Juventus? Për jo, po... Juventusi këtë vitë, do më thonë, pritështë që dali kampion, fitoj Champions League. Po fiton grupi, ju haroni që fiton grupi, jo lojtari individi, se fiton Ronaldo. Normal fiton grupi dhe unë si tifoz Juventusit kisha qef të fitoj Champions League, por mos harojmë që Ajaxi bëri shumë ndeshje të mëdha dhe në fund doja që Ajaxi ta fitoj Champions League. Por fati nuk ishte në anën e Ajaxit edhe. Jasir, shiko ku mlidhen tash gjërat. Flamuri ishte në finale me Tottenham. Sepse të Tottenham i eliminoi Ajaxin, të cilën eliminuan Juventusin. Si është kjo puna emocioneve. Realisht fitoi futbolli, sepse Liverpooli ka merituar një ekip që fiton 97 pikë në Angli dhe nuk është kampion. Prap, nuk është kampion, është. A ekipi tjetër është vërtetën e fam. Çmendur ishte fort. Liverpooli ka një ekip mjaft mirë dhe po një gabim në Angli nuk të falet atë. Normal City, Liverpool e bërë një gabim edhe City mërë gjitha ndeshet. 14 ndeshe më rrë. Pa që një kampionat mjaft interesant mes Liverpoolit dhe Manchester City-t. Pëlqen ai trajneri i City-t? Më pëlqen dhe mendoj që është ndër të njerët matë mirë në botë. Mendon prima para, po tani që lidhet me një kalim? Jo tani, po... Që ka lidhet me një kalim të Juventus. Që kur ka qenë në fillimet e vetat e... Morën Ronaldo, do fitojmë Champions së bëtë, tash do marim Pep Guardiola. Unë e respektoj si lojtarë, dhe është lojtarë i mirë Ronaldo, po unë nuk e do, unë e du Messi. Po që njef një njëri që se do në Messi? Jo, ka plot që e du Ronaldo se do në Messi. Êshtë puni nati. Pak minuta në fund për t'i dhe në apsir edhe boksit, sepse thjeshtë një bevasi shumë e madhe ka ndodhur edhe aty. Anthony Joshua ka humbur të gjithë titujt në kategoritë VBA, VBO dhe IBF në boksin profesionist. Pasi të shtunën mbrëma unë poshtë nga Andy Ruiz me knockout në ndeshjen e zhvilluar në New York për kategori të rënda. 29 vjeçari arriti që ta mbyll ndeshjen në raundin e 7, duke rëzuar në dyshe me Joshua për disa herë, që bëhet kështu Meksikani i parë kampion bote në këtë kategori të peshave të rënda në boks. Por Ruiz, kjo ishte fitoria 33, ndërsa për Britanikun Joshua, kjo ishte disfata e parë që e pëson në karierë. Me 8 qershor në vitën tur të Zvicrës do të zhvillohet eventi i sporteve luftarake ISF Open Air Fight Night 2. Ky event do të organizohet nga ISF, ndërsa prezentimin do të bëj agjencioni All-in-1 me në krye Marko Galatin. Gjithsej do të zhvillohet 25 duele në të cilat do të luftohet për titull bote, për titull Evrope dhe 6 ndeshje do të zhvillohet për titull amator të Zvicrës. Në këtë event, do të marrin pjesë garues nga Maqedonia, Shqipëria, Greqia, Serbia, Zvicra, Gjermania dhe SBA. Spektakli do të zhvillohet në palestrën sportive Zielbo Arena në vitën tur të Zvicrës, ndërsa një pjesë të hollave që do të grumbullohen nga biletet e shitura, do të dhurohen për spitalin e fëmijëve në Cyri dhe për persona me nevojë në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri. Ishte Baras, befasia e Ruiz ndaj Joshuas me fitoren e Ajaxit kundër Realit dhe Juventusit? Po, është ngjashme. Do thoja që është ngjashme dhe do thoja që nuk... Meçi nuk e fiton, do më thonë, muskujt, nuk e fiton muskujt. Por përgatitja fizike dhe zemra. Edhe për kushtimi. Edhe për kushtimi, normal. Bëri Joshua gabimin që bëri Barcelona me e nënçmoj pak. E kanë alërsuar. Sigurt, kanë alërsuar ata edhe. Nuk jeni specialist boksit, por thjesht po diskutonim këtë. Një befasi e madhe për... Normal, sepse... Me gjithë se ty kjo e të dyshime tua. Pësua e ulat që me ndonë. Nuk kanë që me tëndë, tani gjithë sportet të kuptonë, po nuk e fokusuar me ndën ati dhe sa të mbaroj, për shumë, si në vas ne futbolistë në ndeshja, normal do kesh probleme. Edhe normal edhe në boks duhet maksimalisht të marrë seriosisht ndeshjet.
Po një dyshim për manipulim. Jo, s'kam vazion. Jo. Realisht, jo, nuk e një atë. Realisht, boksi ka këtë gjëra, në gjithë ata që njihen më mirë me boksin, por... Tashi, ka nevoj, në shërbeni dhe befasit në njëra. Normal, nuk do jetë interesant, fitoj vetëm njëri. Vetëm Anton Joshua, për shemë, të fitoj vetëm aji. Pa, ma, ku doli kjoj Meksikanë, i erdi rastësisht shansit luftoj, sepse kundështari i Joshua's u penalizua dhe ja... Ja, shansi, erdhe dhe fitoj, tani... Erdhe në atë 5 minuta të vetë në karierë, që themi në futbol pritja tërë 5 minuta. U bëj fansi... Se jo fansi atë 5 minuta, se jo fansi që u futë ndërpreu finalin e Championsit? Po, ajo ishte protagonisti ma... Litarin Dejës këshin zemi në Instagram. Maj mirin fush, po, protagonisti ishte në fush. Ti, martuar? Po. Po dinë se shikon në fja? Po s'ka problem, ke lirin e rrështë. Kam drejta me komentoj. Ishte tari ndeshës. Marketing nuk di nëse lexuat 220.000, jo, 300.000 ndjekës kështë patur, para ndeshës, dhe 2.200.000 pas ndeshës. Po. Ja vlejti. Po, ajo e ka me mirë mendua, da. Jasir, delë më trim se sa e stjuardi, në gjova kishë patë problem me bashkëshortën e stjuardi që u deshtë të alergojnë nga fusha. Mos të angazmojnë tani këtë. Lëmurin ma... Folëm me Jasirin më herët. Ti ke nërmen ndrosh mi disa, po do shijosh me strugën tënë dhe eliten? Prioritet normal që ngellet struga dhe besoj që dhe jem besnik i fëtë strugës edhe vitin që vjen, të arim suksese ma të mdhaja. Kjo nuk kupton që me futin tuaj në lidh, më shumë hapsire edhe këtu, sepse bëm gabime edhe ne, sikur... Bani edhe do gabime në aronin dhe njerë, po s'ka problem. Ne që bëm gabime, unë e kuptoj, mua nuk më pëlqen, pse nuk në kritikoni kur dhjen shansi këshu? Po ja... Sa pa e the, e? Po s'ka problem. Ne të kritikojmë ndryshe. Jo, gjithmonë... Përshmë, kur në thirën tje për në emision, ne të themi jo, jemi i zandë. Asho do është ta kuptojsh ti. Po se keni bëri. Jo, se bëj shaka. Për ta mbyllur emisionin dhe vlerën e gjërave të këtilla, ne ecim përpara vetëm nëse shikojmë në sy. Normal, po. Do tash nëse bëre gol, duhet të lëvdroj dhe nëse huqe penalti. Jo, do të shaj, por do kritikoj. Normal, atë nuk e ke edhe ti edhe normal. Mos keç kuptojmë, huqe penalti, por nëse bësh kërkon të bësh panenka dhe normal. E te kalon edhe traverzën. Vetëm kështu do shkojmë përpara. Po, normal se edhe ju e keni atë punë. Besoj se edhe kur shënon do flisni për të mirë edhe për të keqë kur humbim në penalti, sepse këto gjëra i ka dhe sporti edhe mediet edhe normal. Do të punën 100% të bëjnë, jo vetëm kur jep gol të flasin mirë, për shembull. Do të edhe kur humbë raste edhe ke lëdhej situata... Do në thua që i duhemi njëri tjetëri? Normal. Pa tjeta, jo duhet shumë, a kupton, sepse... Prandaj shkon duhet më ngritë futbol, jo vetëm për... Që ka shenu penaltin, duhet edhe kërë unë penaltin, duhet... Ta di ku ka gabuar Jasiri. Pa, normal. Dhe Jasiri, që në thot do t'jo për emision, besoj edhe pas transferimit vish prapë. Besoj se pa. Do vi, sigur. Që do thot që do ketë transferim. Ta në për tani, të ashtë në të dhajse. Kërë ishë me... I thim, krabës, në nxjerë fjallet me ti tërheqë, diçka për qëtuar Jasiri për fund. Azja, isha shumë i lumtur që erdha në emision të kjo, falenderoj gjithë dhe ishë në këndri pesoj se do vijë së shpejtje dhe prapë. Me të reja të tjera? Me të reja. Uroj shumë sukses, të falenderoj që ndajt e ko. Flamur, këtë përshëndesi ishë dhe këndë, apo? Po, përshëndesi në dhe parë familjen time dhe familjen e madhe Fëtë Struga. Dhe... Ishte më opinionit publik që të vinë vitin që... që vjenë në ndjekin se Fëtë Struga dhe të bëjë një kampionat të mirë, se ne jemi mësu me kupa, dhe më thanë, kemi fitu më dyje kupën pavarësia që organizohet për 28 nëntorin, kemi fitu kupën e ligës të tretë dhe ligës të dytë, tani ka ngellë ligës parë. Ose kupa. Ose kupa, jemi mësu me kupa. Mos arëm të përshëndesim Njas Lenën dhe Ardit Shaqirit, mos në idhrojnë. Pa tjetër, dhe Artin Logon, Arben Tafën. Gjithë atë qunat që ishin kampion, jo vetëm futbol, por edhe në valzim. Pa tjetër. Valzim e kemi Ardit Shaqirin pak ma entuziast. Aje tërheqë valën, të falendroj shumë që ndajtë e ku. Pajnë dhejtë edhe ju, që në mbështetni dhe që në kujtoni. Të takojmë i sërish për gjërat të mira, ju falendroj që ku e së të ndëruar gjithve që keni qëndruar me ne
Mbyllët kjo emision, ashtu si u mbyllët sot edhe moj shenjtë Ramazanit, Ramazan dhe lutit pranuar gjithë atyre që kanë mbajtur, nesër është fest dhe ne ju përshëndesim duke dëshiruar që të kaloni sa më mirë këtë fest të madhe fetare. Natën mirë nga unë, takojmë bashkë të anën ardhshme.